Pako pasi e shpalur kampion botën në mundje duke përfaqësuar Bullgarinë. Sportisti Delis Guri është rezervuar një pritje madhe në Tiran nga drejtuese lartë të Federatës Shqiptare të Mundjes. Ironia e fatit në këtë rast është mos e dukshme. Një talent të madh të cilin e larguan vetë duke mos dënjuar ta mbështesim në thuajse asnjë hap të karrierës së tij. Sot e nderojmë si një kampion bote në ngjyrat e Bullgarisë. Nuk ka dyshim që gjesi i presidentit të Federatës së Mundjes Martin Biba që organizoi këtë ceremoni është për të përshëndetur. Por ky gest, sado pozitiv, nuk mund të mbuloj fajin që të gjithë organizmat sportiv dhe shtetror në vendin ton kanë për largimin nga Shqipëria të këtij kampioni të madh. Në ceremoninë organizuar në kompleksin sportiv Dinamo kanë qenë të pranishëm edhe shumë specialistë të mundjes dhe mbështetës të Elis Gurit, të cilët kanë përgëzuar kampionin e botës. Ky fundit në një prononcim për kanalin 7, po hoj se pak rëndësi ka se cilin flamura i përfaqësoi në botror, përsa ko Shqipëria zë një pjesë të madhe të meritës në këtë arritje. Kjo arritje është një diçka të cilin unë e kam prit prej shumë vitesh, e kam dëshiruar, më me thënë, dhe normalisht më në fund kjo që unë kam dasht u bë realitet. Nuk mund të them që ngritja e flamurit kishte ndërën si të madhe, më shumë se sa dashamirësit që unë kam në Shqipëri. Kampioni i botës nuk harron që të bëj apelin e tij për gjitha strukturat shtetërore, për të kthyer vëmendjen nga talentët e sportit shqiptar, duke paralajmëruar se të tjerë kampionët të së ardhmes do të vijojnë të largohen nga ky vend nëse nuk shpërblehen për rezultatet e larta. I pyetur në lidhje me një rikthim të mundshëm për të garuar për Shqipërinë, Guri deklaroi se asgjë nuk është e pamundur, por vetëm me një kusht: trajtimi i duhur financiar dhe profesional. Normalisht nuk është asnjëherë por dhe as e fundit që unë them që duhet t'i tregojmë më shumë vëmendje sportistëve shqiptar. Të kthejmë pak kokën nga sporti, sepse me gjithmonë që në Shqipëri ka talenta. Ka talenta të lindur me shpirtin edhe me zemër, por nuk kanë mundësi që ato vlerat se cilët sportistët shqiptar ti shpalosim 100% në për kompeticionet botërore. E keni menduar ndonjëherë një rikthim të mundshëm sërish me Shqipërinë? Normalisht un jam me dy pasaporta, kam pasaportë shqiptare dhe bullgare. Nëse do të arrijë një marrëveshje midis Federatës Shqiptare dhe asaj bullgare, pse jo, nuk ka asnjë lloj problemi. Por gjithmonë do thoshe që do kthesha, po të ishin po të më krijon kushtet për të stërvit në me të njëjtin nivel siç stërviten edhe kundërshtarët e mi në botë. Elis Guri u largua gati një vit më parë nga Shqipëria si pasojë e kushteve skandaloze që ofronte shteti shqiptar për këtë sportist elitar dhe zgjodhi të garojë për Bullgarinë, vend për cilin u shpall kampion botë në stilin klasik vetëm pak ditë më parë në Turqi. Tashmë Elis Guri synon të realizojë ëndrrën e madhe të çdo sportisti, të fitojë medaljen e art në Olimpiadë.